Për të realizuar një fotografi të përkryer në vitit mund pasion si dhe durim. E për të dokumentuar këtë, dëshmon një fotograf i lindur në Londër, po që jeton në Kaliforni, i cili rrezikon jetën e tij për të shkruar diçka të bukur. Ewan Ranchman shumicën e kohës e kalon me peshkaqenet e bardh, që konsiderohen si më të rrezikshmit, të cilët i fotografon në gjirin e Meksikës. 34 vjeçar shpesh rrezikon jetën vetëm dhe vetëm që të realizojë fotografi sa më të mirë. Madje me raste ku futet në kafaz në ujë, nxjerr kokën lart që t'i afrohet sa më shumë peshkaqenve. Nuk ka asgjë në botë që më pëlqen më shumë se sa të fotografoj peshkaqenet e bardhë në ujë. Ata janë shumë të rrezikshëm, por ky fakt për asnjëherë nuk më ka friksuar apo më ka bërë të mendoj të hiqem nga ky pasion.